Në Roma Zona e Zotëri po takohemi drejt për drejt në analizën zgjedhore. Unë jam Kushtrim Sadiku, do të jem bashkë me ju gjatë minutave në vazhdim. Sonte jemi në përbërje plot të analistëve, përderisa do të flasim për koalicionet pas zgjedhore, kur jemi 2 ditë para heshtjes zgjedhore dhe 3 ditë para ditës vendimtare për zgjedhjet e parakoshme të 6 shtetorit. Studion në analizën zgjedhore jam bashkë me zotin Valon Syla. Zoti Syla, faleminderit shumë për prezencën. Bashkë të studion e analizës zgjedhore jam edhe me zotin Rahman Paçarizi. Zotin Paçarizi, mirëserdhe studio. Në studio jam bashkë edhe me zotin Faton Abdullahu. Abdullahu, mirëserdhe studio. Faleminderit. Në krahun tim të majtë bashkë jemi me zotin Adrian Çollaku. Zotin Çollaku, mirëserdhe. Faleminderit. Në studio bashkë me neve është zoti Artan Muhaxhiri. Muhaxhiri, mirëserdhe në studio. Mirëserdhe. Bashkë me neve në përbërjen e 6-shës analiste është edhe zoti Dardan Velia. Mirëserdhe studio. Faleminderit. Para se të nisim me debat, ju kujtoj se po transmetojmë drejt për drejt në Klan Kosova pikë dhe në Facebook. Përderisa në këtë pjesë fillestare do të ndjekim pjesët kryesore të fushatës parazgjedhore. Çfarë ndodhi sot me subjektet politike, cilat ishin mesazhet e tyre? E nisim me koalicionin AK-PSD, të cilët qëndruan në Drenas për tubimin kryesor elektoral të ditës së 8 të fushatës zgjedhore. Aty kandidati për kryeministër Ramush Haradinaj premtoi zonë të re ekonomike në këtë komunë e sistem të ri të ujitjes për zonat bujqësore. Një kandidat për deputet nga kjo parti, Naim Bazaj, tha se Komoranin do ta bëj komunë në vetë. E ta ndjekim kronikën. Ngjan në një dasmë, por nuk është e tillë. Megjithatë, në Drenas po bëhen gati për një fest që quhet tubim zgjedhori i koalicionit AAK-PSD në këtë komunë. Dikujt ju ngut para ardhjes këtu të krerëve të këtij unioni. Ramush Haradinaj nuk pati farë stresi kur erdhe. Me ata që po kujdeseshin për disponimin e lëshoj dorën. Në kësi tubime ndodhë që dikush të jetë më emocionuar. Nuk është befasi që për Haradinajn të mos pyetet fare shëndeti personal. Të tubuarit këtu dëgjuan shefin lokal të AAK-s të bëjë një premtim që ishte dëgjuar edhe nga të tjerët. Jo vetëm se sot që u dha një sinjal shumë i vogël në Komoran, po qel ai Komoran që ka qenë dhe do të bëjmë na komunë zbashku me kryeministrin Haradinajn. Përveç që u shfaqi sigurt në fitore, Naim Bazaj guxoi të merret me parashikime kur prognozoje gjatësinë e mandatit të qeverisjes Haradinaj pas 6 shtetorit. Do të jetë qeveri edhe shumë e gjatë, jo vetëm me 4 vjet, por besoj edhe 8 vjet. Fjalim interesant këtu pati edhe vet kandidati për kryeministër. Ramush Haradinaj paralajmëroi çfarë mund të presin njerëzit në Drenas këtë javë. Se këtu ka akshomi shkymë në dritat, atë që vë duhet. Kujmë e alonë nga i votar, përsa dhe shkifin nga i pare, që o shtarë vakti, edhe anë i shkatër, ju ka dërë, po ju lutëm, ju dine që ka pëdo një pashtu, dine që ka pëdo një shkatë një të rjeshin e ju. Disi veçanta ishte edhe kur përmendi kandidatët për deputet. Njërën e ndau, teksa e krahasoi me rivalin e ti nga LDK-ja. Më pas a ju këtu e zotimeve për këtë zonë. Sistemi në vitjes, po pashtaj më sarani rruga, ka funcionu, pra rruga katërtrafqe, prej Komaranit e Delë, Shkenderaj, ka me u kryje. Dojme një mu me logistik me zona ekonomike, dhe një zonë tjetër ka me u bo ekonomike në Drenas, po sësaj që keni. Pak më shumë projekte, kryeministri në largim premtoj për Rahovecianët. Veç zonës ekonomike në këtë komune cilë udhëhiqet nga Smajlatifi i AAK-s, Haradinaj u zotua se këto do të realizoj edhe disa projekte tjera të kushtueshme nëse fiton qeverin. Imi tokave nga agjencioni pyor pranë tokat komunës për qëllim biznese 52 hektar tjera në Xherxhe. Nga Rahovecja e Drenasit shkojmë në Gjakov aty ku Kadri Veseli, kandidati për kryeministër nga radhë të Partisë Demokratike të Kosovës, u kujdes që të jep mesazhe për kundër kandidatët e tij. Nga ana tjetër, kandidati për deputet nga PDK Hajdar Besha premtoi ndërtimin e stadiumit të ri të Vllaznimit. Ne ta ndjekim kronikën.
mund të kenë ardhur pak herët, por pritja nuk u shkon hoq, pasi muzika duket se është në nivel në oborrin e shtëpisë së kulturës. Organizatorët po kujdeseshin të përfundojnë edhe punët e fundit rreth dobimit zgjedhor të PDK-s në Gjakov. Kandidat për deputet që vinë nga ky qytet kishin marrë masat më herët për ta reklamuar veten. Duke qenë se Gjakova ka shumë humorist, ndonjëri nga ta sigurisht që do të vijte PDK. Sevdaj Radogoshit dhe të tjerëve më pas u bashkohet edhe kandidati për kryeministër. Kadri Veseli erdhi me një shenjë të vogël dalluese në veshje, krahasuar me ditë të tjera. Me qytetori është muaj i ndërgjegjësimit ndaj kancerit të gjirit, ai në këmishën e tij po barte edhe fjongën që është simbol i kësaj lufte. Me që në fillim nuk mundi, komandanti UÇK-s Hisem Berisha ja doli ta përshëndes shefin e tij të ri, tek pasi ai u rehatua. E kur vetë u prezentua si deputet, paraqitjen e bëri të veçantë. Kryetari i PDK-s në këtë komunë premtoi se me qeverisjen e Kadri Veselit, gjakovarët përfitojnë shumë, përfshirë lëminë e sportit. Në pjesën e portë mandatit, Gjakova do të ka stadiumin e vetë, Vllazdini do të ka stadiumin e vetë, Gjakova do të lidhet me Prizrenin e peja me Gjakovën. Pos asfaltit e stadiumeve, këti qyteti ju premtua dhe shumë qka tjetër, kësaj radhe nga kandidati për kryeministër. Do një vaj do të përkra, se cilin 3 e 3, në zdo iniciativ në sektorin e inovacionit dhe teknologjisë informacionit. Më pas Kadri Veseli u mor me Isa Mustafin e LDK-s në lidhje me ato që ky i fundit, parreth ardhjes një ditë më parë në tubimin e PDK-s të Matthew Whitaker, ish prokurori përgjithshëm amerikan. Isa Mustafa pas ka deklaruar shqetësimin se unë qenë kam shumë pro amerikan. Nuk është Kadri Veseli pro amerikan. Ne duhet jemi të lumtur kur presidenti i vendit më demokratik në bot, dërgon bashkëpunëtorët të tij pikërisht në një vend të vogël si Kosova jonë. Veseli shkoi edhe më larg, kur tha se Mustafa duhet të ketë kujdes çfarë thot dhe me kë pretendon të lidhet. Ai dhe se cili prej nesh duhet të shqetësohet për një frymë e cila është antiperëndimore, antiamerikane, dhe kjo është arsyeja pse unë që nga fillimi e kam thënë se koalicioni i cili është i Mustafës me Kurtin është koalicion i izolimit dhe korrupsionit. Fjalëve dhe premtimeve të Veselit, gjakovarët ju përgjigjen me duar trokitje. Ngjarja PDK-s zgjoi interesim edhe të ata që nuk ishin pjesë e saj. Në shtëpinë e kulturës në Kaçanik tubim elektoral pati lëvizja vetëvendosja. Aty gjatë intonimit të himnit kombëtar u shpalos një flamur gjigant, kuqezi. Nga këtu kandidati për kryeministër Albin Kurti premtoi ligjin për pensionim të parakohshëm të policisë, teksa ndërmarrësve u premtoi 80 milionë euro për krahje brenda mandatit 4-vjeçar. Te vetëvendosje zgjolli të visi patriot. Dikush tjetër që garon për deputete me vetëvendosjen, erdhi me familje. Pasi priten edhe shumë tjerë, furnizimet për ta nuk duhet të mungojnë. Përgatitjet bëhen edhe për momentin kur në shtëpinë e kulturës në Kaçanik të vi Albin Kurti. Për liderin dhe kandidatin për kryeministër që të mërkurën e shoqëron të gruaja, ishte bërë një koreografi e veçantë gjatë himnit kombëtar. Pretendenti vetëm për deputet i lëvizit nga Kaçaniku tha se vota për vetëvendosjen do të ndryshon të shumë çka për të mirë. Në ndihmoni të ndihmojmë të riju në përshpres, qytetarin e papun të varfër një shkret, skamnorin e praktisur e të sëmur në shpëfilur. Ai nuk e pati komoditetin maksimal gjatë fjalimit. Një tjetër kandidat për deputet në Prishtinë, por që vjen nga Shkupi, premtoi se duke votuar numrin 126 të dielën, do të shlirohen institucionet e Kosovës. Vetingu i përhershëm për me pastru institucionet, pavarësia energjetike nga Serbia dhe mafia të merë fund njëre për gjithmonë. Në mënyrën më të mirë, nuk e nisi fjalimin në Kaçanik as Kurti. Më pas ai premtoi për krahje për rini e ndërmarrësi. Tash erdhi dita që të ndajmë 80 milion euro
për ndërmarrësi që të përkrahim 8000 grupe të rish në mandatin ton të parë katërvjeçor. Kur ti premtojmë mbështetje edhe për një kategori të veçantë. Erdhë dita për policinë që të sjellim ligjin për pensionimin e parakoshëm e të themelojmë skemën publike të sigurimit të jetës. Ju dua fort. Fjalimi, por edhe atmosfera në këtë sallë bën që Kurti të ketë nevojë për një fal lehtësimi. Tubimin e vetëvendosjes në Kaçanik e ndoqi edhe një televizion i huaj. Me shumë gjas gazetari ishte interesuar për dialogun me Serbin. Pastaj dialog me Parime edhe me Serbin, ku un kam grupin negociator nga Kuvendi i Republikës Kosovës dhe si kryeministër e udhëheqi këtë dialog të përgatitur mirë e me parime të qarta e të sakta. Tubim qendror ditës nisma socialdemokrate me partner e mbajti në Prishtinë edhe në kryeqytet gjithçka u lidh me emrin e kandidatit për kryeministër nga ky koalicion, emri i tij është Fatmir Limaj. Të mërkurën takuan të rinjtë në Prishtinë. Kësaj grup moshe ju tha se gjëja më e mirë që mund të bëjnë mes 6 tetor kur të dalin në zgjedhje është të votojnë koalicionin Nisma AKR-PD. Të tubuarve në sallën e kuqe ju tregua se çfarë përfitojnë nëse bëjnë një gjë të tillë. Ka një shenjë arsim qytetësor, shërbime më të mira shëndetësore, zhvillim ekonomik e integrim në Bashkimin Evropian, dhe as kur të mund të realizoj këto më mirë se kryeministri Limaj. Ai garantoi të rinjtë se me nismën do të punsohen shpejt dhe kur të ndodhë kjo do të kenë të drejta maksimale. Këtu, sipas Skënder Reshicës, që mandatin e kaluar ishte ministri i këtij dikasteri, përfshihet edhe rritja për çdo vit e pagës minimale. Ai garantoi sigurinë punë sikur në vendet evropiane. I pari të rinjve të nismas, më shumë se për bashkëmoshatarët, foli rreth kryetarit të nismas, Fatmir Limajin e vlerësoi shumë. Sepse është i vetmi lider shëndror i cili ka dëshmuar që është i gatshëm në çdo moment të rrezikojë karrierën e tij politike e fatin e partisë kur është në pyetje të rrisë si shefi tot. Mbështetje për Limajin, kryeministër dhe koalicionin të cilin i prina i kërkoi edhe sekretari Nismas Bilal Sherifi. Të punoni pa të përfitoni, ashtu siç keni bërë në Kosovë. Të shkojnë dhe në lartë dhe të kërkojnë mbështetje për kandidatin tonë për kryeministër zotin Fatmir Limaj. Vet Limaj tha se me një qeveri ku do të udhëheqë ai, të rinjtë nuk do të kenë nevojë të ikin nga Kosova, pasi do të kenë më shumë mundësi për një jetë më të mirë. Pos kësaj, ai u fokusua sërish te nevoja për unitet. Projekti i bashkëshëtetit montazh është i lirë për çdo familje të Kosovës. Ne duam të bashkojmë njerëz të Kosovës. A në këmë, me energji pozitive, njerës e mirë të këti vendi kreativ, intelektual, punëtor, njerës e cilët fokusin e kanë zgjidhjen e problemeve. Ndaras nga Nisma, tubim të mërkurën para mbrëmjes mbajtje dhe partnerit tjetër në koalicion AKR. Ka vite që sipas Lidhjes Demokratike të Kosovës, partitë e tjera nga Podujeva e kujtojnë vetëm çajin. Kjo u than tubimin kryesor zgjedhor në këtë komunë, kur kandidatja Lidhjes Demokratike të Kosovës për kryeministre Vjosa Osmani premtoi investime në zonën e Llapit. Ndërhorimat për LDK-n janë të zakonshme në Podujevë. Edhe mbushja një sheshi me njerëz në qendër të qytetit, kur këtu vjen përfushat kandidatja e LDK-s për kryeministre Vjosa Osmani, nuk është ndonjë problem i madh për llapianët. Masat janë marrë edhe për diellin e fort. Vap ka edhe ndonjë prej kandidatëve për deputet. Në këtë tubim ka edhe njerëz që janë kujdesur shumë për stilin. E kryetari i LDK-s në Podujevë dhe i krejt komunës, Agim Veliu, u kujdes ta garantoj fitore në kësaj partije në qytetin e tij qyshtashti. Asnjëherë nuk mund ta thyej bastionin e Lidhjes Demokratike të Kosovës në Llap. Më pas ai trashi akuzat me fjalë të rënda, sidomos për një pjesë të atyre që kanë udhëhequr deri tash. Keni komandantët të fortit, ata që flasin fjalë të mëdha, që premtojnë e pozojnë.
Rivalet Inguci dhe Lutfi Haziri, ky në vend të akuzave, përdori sarkazm. Kujtimi i vetëm që ka mjë mjetë pe i lapit është që ai Samitit. Emrat e Veliut e Hazirit u lakuan gjatë ditës në përmedje duke cituar një bisedë të pretenduar të Vjosa Asmanit me një gazetar, në të cilën kjo flet jo dhe ashmir për dy të parët. Shefi zgjedhori LDK-s demantoi gjithçka. Mos i besoni rënave që fabrikohen, lëshohen, sepse tre gushti, mshteti ja krejtë të neve, edhe Vjosës, edhe imi, edhe krejtë kolegve, i ka të shpru gjithë rivalet tonë. E për unitet në parti garantoj kandidatja për kryeministre, se do të ndodhë diçka e tillë kishte premtuar edhe një deputeti të ndjerë të LDK-s. Cili ishte premtimi që ja dhash Agim Kikës? Që nuk do të lejojmë askën të përqaj familjen tonë, lidhjen tonë demokratike. Ajo premtoj edhe investime tjera në LAP me theks të veçant lidhje në kësaj me një pjesë tjetër të Kosovës. Do t'i ofrojmë LAPit lidhje më të mirë me shalën e Bajgorës. Beslidhin e tyre tre nën kryetarët të treguan edhe përmes fotografisë së përbashkët në fund të ngjarjes. E veç LAP-it, fitore bindes se LDK-s premtoi për fushë Kosovë dhe lideri i kësaj komune, kur paria e partisi shkoi në Konak për tubimin e radhës në këtë qytet. E kush tjetër fushë Kosovë përveç LDK-s? Teksa mbetit e fitoria, Burim Berisha citoi një deklaratë që sipas tij e bënte edhe Ibrahim Rugova në disa palë zgjedhje të pasluftës. Fushë Kosova i rezervoi epitetet e veçanta Osmanit e Hazirit përmes moderatorit të ngjarjes. Çfarë nderi patëm që kjo hyn nesh në fron unë gjithë këtu, prijës i armatës së shtabit zgjedhur në nivel vendi. Për dallim nga Podujeva, LDK solli në Fushë Kosovë edhe performuesën ikonike të tubimeve të saj zgjedhore. Kjo është e pasqyra ditore e fushatës, teksa me analizën në studio do të kthehemi pas spotit publicitar, juftë të qëndroni edhe më tutje. Jemi rikthyer drejt për drejt në analizën zgjedhore. Jam bashkë me një panel të gjerë, 6 analistësh me cilë do të flasim për fushatën para zgjedhore, për koalicionet pas zgjedhore, zonja dhe zotri. E nisë debatin me zotin Artan Muaxhiri. Muaxhiri, dita e 8 e fushatës, nuk është se ka patur ashpërsit pak të në akuza dhe kunder akuza, jo ashtë sa pritej mba se nuk e dinë se pajtohen me këtë konstatim. Po, pajtohen plëtsisht, është evident një inercian, pra nuk ka ndonjë veçanti, nuk ka ndonjë dallueshmëri në raport me ditët e para, pra zakonisht ekziston një ide që atut kryesore, pra kartat kryesore liderët ti lënë për ditët e fundit, mirë po duket se kësaj here nuk do të jetë kështu, sepse tani edhe nëse ka ndonjë kartë fort, është shumë vonë për ta prezentuar para opinionit, pra ndonjë ofertë, ndonjë veçantin në raport me pjesën tjetër të fushatës, e cila do të bën të dalimin e momentit fundit dhe do t'i shënjestron të ata votuës të cilet ende kanë dilema se për kënd do të votojnë, si pas lumtime, pra janë rreth 5% të cilet ende nuk kanë vendosur se për këtë do të votojnë, pra mirë po duket se partitë politike edhe pa me dhe nga diskursi edhe nga qasje atyre nuk kanë do një ndryshim të madhë, pra po i thonë ato gjera cilat i kanë të thënë që prej fillimit. Sila mos përna befasuj, nesër ose pas nesër? Rezultatet? Jo rezultatet, gjuha, akuzat. Po mendoj që plumat më të maj e ruhëm për ditët e fundit, sepse elektorati mbon men më mirë, por nga ajo që ka kemi parë deri tash, do të thotë pozicionet, taktizimet e partive politike vetë se janë kryer, shihet një kursim i partive të vogla, pra kursehen nisma PSD, AKR dhe sulme apo diskursi i partive politike është i drejtuar midis PDK, LDK dhe VVV, që është normale sepse janë partit që garojnë do të thotë më seriozisht për në këto zgjedhje dhe që do të pritet që gabimi i vogël apo t'i kushtoj shumë cilësdo që i ndodh në fund të kësaj fushate.
Paçarizi, kush ka qenë më i ashpri dhe kush më i përmbajturi në këto 8 ditë fushat? M'duket që kanë qenë barabarsisht, e kanë nisë ashpër, i kanë zbrazë disa akuza në fillim, dhe më pas sikur janë qetsu, dhe duket sikur ka një fargare dhe i dihund barabart, asë një parti nuk është e sigur që do tjetë e para dhe sikur po janë të kujdeshën për të mos i humbë paleatet eventual për koalicionet pas zgjedhore. Pra nuk do të përsëritet ajo situatë zgjedhjeve të kaluara, kur më pastaj qarkullonin video se çfarë ka thënë ja 2 javë më herët, 3 javë më herët, tani bën koalicion. Kanë qarkullu disa video, po nuk ishin shumë përmbajtjesore, nuk ishin shumë të veçanta, njerëzit i kanë pas qasjen to, dhe në fakt zgjedhjet kanë qenë, këto grupimet, koalicionet, kanë qenë pozicionuara asisoj, sa që këto nuk kanë dhezë praktikisht të vitë. Melia, si po e sheh në këtë rikapitullim 8 ditësh të fushatës? Pajtojmë që ka qenë një fushat e qetë, u filloj shumë ashpër, ka ardhë duke u qetsu, stabilizu, shpresoj që do të vazhdoj kështu, ka pas pak fake news, ashtu, ka pas disa raste, jo shumë sikur në fushatën e kalume. Besoj që njerëzit edhe janë mësu tash ta bojnë edhe dalimin, kur është e vërtet, kur nuk është që... Në përgjithësi, si votus, jam i kënaqur me që ka kom pa deri tash prej mënyrës se si është zhvillu fushata. Qëllaku, çfarë ka daluar këtë fushat për dallim nga të tjerat? Natyrisht nuk jam i kënaqur me sasinë e ideve inovative për zhvillimin e vendit. Aty si votues nuk jam i kënaqur. Si i kënaqur me të gjitha apo me ndonjë? Në përgjithësi besoj që partitë ndoshta arsyetohet me fushat me zgjedhjet ishin të parakoshme dhe nuk kanë pas kohë, po do duhet kishte më shumë ide, do duhet kishte më shumë përballje idesh sesa përballje partia kundër partisë, kryetari kundër kryetarit. Për një moment mendova që e harrove zhvillimin, mirë që e risolle. Çollaku, çfarë ka tre kësaj radhe për dallim nga herët e kaluara? Partitë politike fushatë edhe në diskursin e përdorur. Tash nëse e shohim këto ditë janë përqendruar në dy pika kryesore, do thotë në numrin e pjesëmarrësve. Pra mundohen kësisoj të fitojnë zgjedhjet, pra jo në ato që ka drejt Dardanit që të kenë programe, do thot ide etj për fushat caktuame, mirë po kryesisht përqendrohen në një tek numri pjesëmarrësve, pra e shohim sidomos këtë bimi i LDK-s i parë që është, pra shumica e simpatizantëve nëse i shohim rrjetet sociale shprëndajnë këtë, do thot këto fotografi. Pra ideja është tek numri i madh i pjesëmarrësve që të krijojnë frymë që do të fitojnë. Dhe ata që kishin më pak pra thonë që ne... A rritur të kryojë dikush frymë dhe i tani? Pa nuk është që kemi frymë të dhe thot ashtë të madhe krasu të athemi me zgjedhjet e vitit 2017. Mirë po, dhe thot ato këto të bime më ndikojnë. Të pakten partit po përdojnë këtë strategji. Pra për mes këtyre numrit pjesëmarrësve, e para edhe e dyta, dhe thot, kem pa shumë dhe thot, sidomos tek LDK-ja, kështë mediat huja që shkruanin për kandidatën dhe natyrisht që partitë e përdorin. Dhe thot, këto shkrime që ta shtyrin për pare një kandidat, pas ta e pom edhe vetë vendosi një, nëse zgaboj një deputet i Bundestagut, e kështë të mbështet, dhe e pom për dëkën që soli dëkën nga Shëba. Pra këto janë dy pikat kryesore, tek numri pjesëmarrësve dhe tek mbështetja nga jashtë. Pra këto kanë qenë dy pikat deri tash që partitë janë përqendruar dhe përmes kësaj strategjie dalin sa më mirë. Mirë për nuk janë përqendruar në programe qoftarësimore ose nuk janë potencuar sa duhet, por kjo është ndoshta për faktin që ka shumë sasi të informacionit. Edhe natyrisht shumë tema dhe të rëndësishme mund të mbeten dhe thot në hije. Po ju Abdullahu, si e keni parë? Unë po ma merë mendja që qytetari Kosovës në këtë rast simpatizantët votues të mund shumë tashme në tetor, nuk e donë dhe nuk e përkrahin Belazhin. Dojnë diken që është më i përmbajtur, dojnë diken që ja di hallin Kosovës, e din çfarë gjendje jemi, dhe kryesorja e din se në të ardhmen e afërt na presin edhe gjëra të panjohura. Kjo na bën gjithëve që të jemi të përmbajtur, të mos ketë përplasje, po të presim diçka që do të ketë do të na shtyjë të jem fleksibil, të hapur, vëllazëror mes veti
dhe jo të mendojmë vetëm për vota, vetëm për si të fitojmë vota duke akuzuar njëri tjetrin, po edhe të lëmë vend që të bashkëpunohen të armën e afërt, të jemi unik. Kur po them të jemi unik, po mendoj që partitë politike, subjektet të jenë unik mes veti, nga se qeveria e kaluar nuk ishte e tillë, poti përqarje dhe brenga e qytetarëve ishte se prej nga kjo nxitje, kjo përqarje, në kohën kur Serbia bën një diplomaci aq agresive kundër nesh, duke pasur këtë nduket se qytetarit nuk e favorizon në asnjë mënyrë ndonjë subjekt apo ndonjë personalitet që do të ishte një grindavec dhe do t'i bënte partitë të kenë konfrontime mes vetë. Mbase kjo si uvertur ndaj temës kryesore që e kemi thirrur sot koalicionet pas zgjedhore, nga ky konstatim i juaj, po i bie që Kosova, vendi, situata, momentumi ka nevojë për një konstelacion më të gjerë qeverisës për të patur një qeveri stabile, Abdullahu? Duhet menduar se do të vi puna tek kuvendi, tek votat dhe duhet të ketë shumë vota për të votuar një diçka që do të një marrëveshje të caktuar. Prandaj gjithë duhet të mendojmë se kemi Serbinë përballë dhe duhet të jemi të hapur, të sinqertë për t'i krijuar ato vota që na duan në parlament. Nuk do të jetë e lehtë. Pra, edhe partitë politike janë të vetëdijshme për këtë. E dinë që është një fazë deri më 6 tetor, mund të ketë, po janë shumë të kujdesshme, mund të ketë konfrontime apo dikush tjetër grindavec, po e dinë, e kanë me qëllim që të mbledhin sa më shumë vota, por më një herë pas shpalljes së fitorëve do të kemi një frym tjetër, do të fillojnë të sqarohen gjërat edhe nga partnerët tanë se çfarë po kërkohet nga ne. Primare është dialogu me Serbinë dhe më duket se partitë politike e kanë kuptuar se duhet i përgjigjen atij sensit qytetarëve që thotë aman, mos na prishni me ndërkombëtar, vazhdoni ashtu siç e kemi traditë, sidomos këto vite e fundit me çka jemi bërë shtet dhe bashkëpunoni me njëri tjetrin. Kjo është primare që më duket se nëse lexohet votuesi i Kosovës është kjo ajo që dëshiron. A është kjo situatë sipas juve nga këndvështrimi juaj? Velia, kur do duhet kërkohet një përfshirje më e gjerë, kur Kosova është para një procesi të rëndësishëm ndërkombëtar, një insistimi, një presioni për ta çuar më tutje marrëveshje me Serbinë? Situata bazë është që një familje kosovare i paguan tatime shtetit mesatarisht 6.000 euro. Brenda një viti, një familje mesatare kosovare i paguan 6.000 euro në kasën e shtetit, cilat shteti ish përndan 80% për shtetin, 20% për gjitha politikat shtetërore. Kjo i bjen qoftë se ti don me ble një kerr në Gjermani edhe e qënë dikon me ta ble kerrin, ja e 8.000 euro ati që po don me ta ble kerrin e 2.000 euro për kerr. Mendoj që kjo është problemi këtë që ne e kemi si shtet, edhe problemi që do duhet të adresojmë qoftë se duam të jemi një shtet normal në kontinentin ku jetojmë. Natyrisht që problemi me Serbinë është një problem i madh i politikës të jashtme, për cilin duhet konsensus, edhe kushdo që do të jetë në krye të qeverisë, do të dëmohet edhe me aftësinë për ndërtimin e një konsensusi të gjerë për të negocuar edhe me Serbinë, po edhe me Bashkësinë Ndërkombëtare për ta gjetë një zgjidhje sa më të favorshme për neve. Po nuk besoj. Ju mendoni se do të kërkohet një partneritet, qoftë ideologjik, nuk do kisha thënë se mbasë nuk do mund të Kosovës... po partneritet të subjekteve politike që kanë qenë në opozitë më herët ta bëjnë atë më tutje, jo që të kërkohet një formulë gjerë qeverisë. Besoj që sa më shumë numra të ketë qeveria është më mirë do të jetë, por opozita duhet të jetë pjesë nëpërmjet parlamentit e dialogut. Do të thonë qeveria besoj duhet ta udhëheqë dialogun, por opozita do duhet në parlament të jetë e informuar, të jetë e përfshirë. Mendoj që të punat e transparencës është esenciale që të rritet transparenca në atë se çka diskutohet në emër të vendit. Kë e shihni si që, koalicion pas zgjedhor më të mundshmin? Besoj që një koalicion që u proklamu para zgjedhjeve mes dy partive të mëdha opozitare, besoj do të jetë më i mundshmi pas zgjedhjeve, varësisht tash prej rezultatit. VVLDK. Po. A shihni të mundur këtë koalicion syla? Unë pikë së pari mendoj që
Dardani ka pak dëshirë që LDK-ja të jetë më bashkuar me vetëvendosjen dhe është një pjesë e elektoratit të këtyre dy partive që e ka shprehur këtë në rrjetet sociale dhe shihet zëshëm që mund të ndodhë, por ambicjet e liderit Kurti dhe pozicioni politik i LDK-s vizavi presionit ndërkombëtar, mendoj që nuk e lejon një koalicion të tillë në kuptimin e konstruktivitetit apo mundësisë konstruktive. Pse s'lejo, s'po qëndron problemi? Drejt një marrëveshje përfundimtare me Serbi, pikë së pari, sepse sponsorët e gjithë këtij procesi nuk kanë besim në zotin Kurti dhe kjo mund të ndodhë vetëm nëse zoti Kurti ndryshon tërësisht apo rrënjësisht. E që ne do të kosovarët në një mënyrë dhe të gjitha stakeholders apo bashk pjesëmarrës në këtë proces të një marrëveshje përfundimtare Kosovë-Serbi do të ashenin sikur, si themi, të mundshme, të besonin, si lojale dhe të kontrollueshme në aspektin e besimit të ndërsjellë që ka qenë në për këto procese. Unë mendoj që LDK-ja shihet si një parti e cila e ka kryer fruthin, nëse mund të themi, dhe kollën e keq në këto aspektet ndërkombëtare më popullore. Por VV-n e shihni problem. VV-ja është një adoleshent politik i cili në një mënyrë nuk po mund të rritet dhe nuk po mund të pjekët që të hyjë në procese më serioze ndërkombëtare. Kush duket më i mundshmi opsionalisht në komunikim? Po flasim para daljes, në zgjedhje. Mendoj që të gjitha partitë janë të hapura. Unë mendoj që të gjitha partitë në një mënyrë janë të pafuqishme në pozicionin e tyre. Të mbajnë çfarë do që po proklamojnë apo po fshehen brenda retorikës, duke pasur parasysh që këto retorika dhe këto pozicione erëzuan këtë qeverinë që ishte, dhe asë njëra parti nuk është aqe fort sa që t'i bëj balë një presioni apo një valje ndërkomtare që i ka ardhë koha të bëtë. Si e shirë një ju situatën, Paqerisi? E kësha njës mrapës, do me thonë, pavarësisht se kush do të fitoj, mendoj që duhet të mërrit një konsenzus, nështëta jo për koalicionin qeverisës, por një konsenzus për balin me Serbin, në kuptimin që nëse dikush mbetet në opozit, jetë një opozit konstruktive, kemi pasë shembuj të tilë, edhe maherët ka qenë PDK-ja konstruktive, ka qenë LDK-ja konstruktive, në rastet caktume, ka qenë PSD-ja, kështu me radhë. Edhe AK-ja, për tjera. Edhe AK-ja. Po në rastet të tjera, nëse shojmë tash situatën e pas gjedhjeve, situatën e koalicioneve, atëherë varet se kush do të fitoj dhe në bast të asaj do të përsaktohen edhe numrat. Na kemi qenë këtu në përgjithsisht pothuaj se i thartë të heqjes vijave të kuqe, sepse vijat e kuqe janë kauzat rrenshme në fakt. Kosova i marrë këto zgjedhje për t'i qasur dialogut dhe për t'i dalë me një rezultat matë mirë kundrejt Serbis, ndërkohë që vijat e kuqe kanë të bajnë me rezultate partijake, nuk kanë me qasje partijake, jo me qasje nacionale. Mendoj që Kosova në këto moment ka nevoj për një qasje nacionale, e qasje nacionale nuk i pranën vijat e kuqe si të tila, përvec se nëse dikush mendon apo ka fakte që filan partia mund t'jetë rrezikshme në procesin e dialogut. Tash, nëse flasim konkretisht për partije, mendoj që njerëzit presit flasim për parti, atëherë nëse do të fiton të LDK-ja, sigurisht që i pjese mire LDK-s, që shë thanë edhe Dardani, edhe Valoni, kanë një farë simpatie, një farë afiniteti për të lidhur me vetëvendosjen. Kjo që e tha Valoni, që ndronë dhe i diku, mirë po mund tjetë edhe një anë tjetër e medalës. Dikush mund të mendoj që vetëvendosje si e tilë është më përshtatshme si kur tjetë brenda strukturave, se sa si kur tjetë jashtë strukturave, dhe kjo e ka një farë logjike të vetën. Pastaj në rast se fiton Partia Demokratike e Kosovës, për shembull, atër situata mund të ndryshoj paka shumë, mirë po PDK-ja është të besoj e vetëdijshme që duhet me çdo kusht ta ketë LDK-n mrenda. Përderisa LDK-ja ka vijat e kuqe, i ka deklaruar ndaj PDK-s, atëherë PDK-ja nuk i ka këto vijat kuqe dhe një fitore PDK-s në zgjedhje do ta mundësonte një qeveri më të shpejt, krimin më të shpejt
të qeverisë, sepse nuk do të kishte besoj rezistenca të tilla nga ai që fiton zgjedhjet. Po gjithsesi mendoj që ndryshimin kanë me bë partitë e vogla, nëse guzoj me quajt vogël edhe AK-n, sepse nuk i dim rezultatet e zgjedhjeve, po gjithsesi nëse merren veçan AK dhe PSD, nuk janë parti të mëdha, pastaj është Nisma, këto 2-3 parti, do më thonë, mund të ndihmojnë të bërja e numrave, po nuk mendoj që duhet flitet vetëm për numra tash, mendoj që partit duhet të orientohen ka krimin i konsenzusit më rëndshëm dhe ta kenë parasysh Serbin dhe jo njëra tjetran. Mirë, Qollaku do vazhdojmë me juve, kanë mbetur pak ditë para mbajtjes së zgjedhjeve, në bazë të analizave të deri tanishme që i bëm këtu në studio, apo futemi me një situatë edhe më të vështirë pas zgjedhjeve për të ndërtuar institucionet, marrë parasysh pretendentët përfitore që janë më shumë kësaj rade dhe marrë parasysh pozicionet që i kanë patur, që i kanë shpalosur. Mendoj që janë disa skenarë të mundshëm, pra tash mund t'i do thotë t'i ishtë jeloj. Nëse fiton LDK-ja, mendoj që qeveria do të bëhet shumë shpejt. Edhe në cilin do variant, fitoj së fitoj LDK-ja, shë do thot në qeveri. Mirë, po tash nëse fiton LDK-ja, unë e shë do thot që ajo shumë letë mund të hynë koalicion me AKPSD dhe Nisma. Pra, a do mjaftojnë? Po mjaftojnë për qeveri, sepse kemë edhe 20 vota. Sepse Vjosa Osmani. Po këtu po bëhet që... po bëhet thirrje Qollaku një ndërhyrje, po bëhet thirrje vazhdimisht që të mos jemi të varur nga lista serba. Po atëherë do thot duhet ta shtypë DK-n. Në qeveri. Mirë, po shok sisoj. Do thot që kjo është opsioni më i mundshëm nëse fiton LDK-ja. Mirë, po nëse ta themi do dal dikush tjetër. Qoft PDK-ja ose vetë vendosja, atëherë krijimi i qeverisë do të jetë shumë më i vështirë. PDK-ja ndoshta do të rrezikoj që prap ta humbas postin e kryeministit. Kryeministit, sepse deri tash shohim një ose pjesa më e madhe e partive, pra përfshi LDK-n, përfshi vetëvendosjen që e kundërshtojnë ose kanë vija të kuqe me PDK-n. Pra është më të vështirë në rrezik të humbjes së postit kryeministit. Por nëse do dalë VV-ja, prap do të jetë problematike posti kryeministit. Do thotë, ta shohim se sa do të jetë e gatshme, sidomos LDK-ja të hyjë në një koalicion me VV-në, sidomos të duhet pas parasysh edhe ndoshta ndërkombëtarët mund të bëjnë të lashe, ose nëse Zoti Kurti disa parime e tij ose çasja e tij nëse zbut. Edhe një opsion i fundit që mund të jetë ka të bëjë me ndoshta një qeveri dialog. Po nëse do të jetë Vjosa Osmani, pra ja shohim që vazhdimisht thotë që nuk do të hyjë me PDK-n. Po kush do të jetë ajo qeveri gjithëpërfshirëse? A do të mbetet gjithëpërfshirëse mbase jo qeveria e gjerë? Po një parti vetë. Sepse do... gjithëpërfshirëse do duhet gjithat. Po, përshien, po, po përjashton një parti në opozitë. Po, pra, qoftë VV ose PDK. Do thotë njëherë prej tyre do të mbetet. Dhe gjasat më të mëdha që të mbetet në opozitë ndoshta mund të ketë VV-ja për shkak të çësjes ndaj dialogut. Pra do thotë tuajn pak a shumë mirë, po opsionin më të mundshëm e sh, do thotë nëse LDK-ja del e para dhe natyrisht nëse koalicioni AKPSD dhe Nisma do dalin mirë me deputet dhe kjo një shumicë do thot me numra goxha solida, atëherë pra shoh këtë koalicion dhe me mundësinë që të mbeten në opozitë ndoshta ha, hapi më shumë skenare me Qollaku po PDK. Abdullahu, si duket këtë? Ta analizojmë, ta shqyrtojmë punën e bashkëpunimit të LDK-s dhe vetë vendosjes. Ka ekzistuar një tango politike më e hershme ndërmjet zonjës Osmani dhe Albin Kurtit, që e kompo kujtja interesante, do më thonë para zgjedhore. Ka filluar edhe shumë më herë duke pasur parasysh se si ka reaguar zonja Osmani ndaj zhvillime ndryshme që i ka bërë partia kjo lidhja demokratike. Aty ka filluar një farë telepatie, një farë spark, dhe thëshin në angles, mes zonjës Osmani dhe Albin Kurti. Po, edhe duke u bazuar në të, nëse, zonjë Osmani do tjetë ajo që për një me vendos, e unë e shoh zonjën Osmani si një mini vetë vendosje mbrenda LDK-s, nëse zonjë Osmani do të ketë mundësi të vendosë, ajo do të shkoj me variante për të bashkëpunuar me çdo kusht me lëvizjen vetëvendose. Mirë po, unë e shoh pak më ndryshe, konsideroj që
lidhja demokratike do të niset për një faktori, për një çështje shumë të rëndësishme, se sa ky koalicion LDK-VVV jo kanë të tjenë të hapur, bashkëpunus, fleksibil me partnerët tanë në raport me Serbinë. Kjo mund të hendikepoj LDK-n. Unë e di se Vjosa Osmani nuk do tjetë ajo kryesore që mërë vendime, do tjenë nën kryetarët, kryesia dhe ata, jo me atë shkolla i lëksa, Vjosa do të shkonin për një variant të tilë. Nëse i fiton zgjedhjet? Nëse i fiton zgjedhjet, do të tjetë. Unë konsideroj që edhe nëse i fiton, shumë do tjetë e dyshim për mu që të shkojnë me këtë variant. E di që matë i mirë... Në dosin partit, jo kandidatet. Po, po, me gjithata... Kandidatet e kompozon qeverin, po për koalicion vendosin partit kërësirë. Po, po, se... Në varet, si e shojmë, po unë konsideroj që do tishte edhe për Kosovën, jo shëndeshme demokratikisht, edhe në raport me Serbin, nëse ky koalicion do tjetë funksional qëfar dë variant. Po, kush duket më i mundshëm? Duken të hapur atë gjitha mundësi tjera? Duken të hapur atë gjitha mundësi tjera. Për dhe këllë dhe duket e hapur? Ta është duhet parë edhe këtë nga prizma, nga se të mos harojmë. Kjo qeveri po bëhet për të bërë dialog. Pra ndaj, deri me 6-8 mendësia partijake, aktuale është pak ma ndryshë dhe do tjetë krejtë ndryshë në të ardhme në afert. Unë e shohë si fleksibilitet dhe mendje hapur e qasin e partijës demokratike që thotë nuk kem vijat kuqe. Nuk mund të kryosh vijat kuqe në raport me Serbinë. Është që e pameqme të thuash në kohën kur jemi në sikletin matë malë, në raport me Serbinë, qecësh vijat kuqe, ti mshosh tavolinës me dorë dhe thush, nuk shkoj me PDK-në. Tu e pas parasysh qëfar sikleti jemi, qëfar për napret. Ne gënjejmë nëse hymë në atë variantë. Jo, PDK-ja bënë shumë ma mirë që pavarësisht farë mendimi ka e për LDK-n, se e di që nuk e ka të mirë, është krejtë normal, është parti rivaliteti madhë, po nuk e thotë të tilë. A e di edhe tjetërën që duket se PDK-ja ka atë konfident që ti thotë LDK-s, eja me neve se sprish pun nga se nuk i aqe e fort dhe aqe modhë që të më drejtosh. E kam të, jo të kolajsh me ta spjegoj pëse LDK-ja me kaq insistim e bëm duket, me gjithat se është një populizm i zonjës Osmani. Muhaxhiri? Se qëllaku nuk deshe të hapë të debatë. E shë një sinjal të PDK-ja dhe Zoti Veseli që nuk e ka problem mbetet në opozitë. Pra, shë që e ka komgullësi që nëse nuk do dalë partija apar, jo me shdo kështë pra do të hynë qeveri. Dhe thotë kjo është dalimi prej Hashim Thaçit ose PDK-s gjatë kohës Hashim Thaçit. Pra, kemë pa në vitin... Në shtikat shumë të hynë qeveri, pavarës, jo me zdo kur në shtikat shumë që të mbetët edhe në opozit. Qysh peshe, argumente e qysh peshe? Po dhe? Se qysh peshe që është ashtu? Peshe që... Të më thonë që po pajtuot rrinë në opozit. A i shumë sakte ka. Për dalim nga 2017, ku ju impunu një koalicion pan, që heqë i dorë nga kryeministri, edhe pse kështë të bërë fushat për disa muj, tash do të ka një qasje këtë jetër. Pra i përthatë, o jam sot kryetar partije, edhe në vendosi. Nëse dali pari, okej, po nëse dali dyti, për shumë dhe si mri, ato ambicit që i kam, edhe nëse mbetet në opozit, të pak të në lezek si soj. Aha, nëjse se e kanë edhe tjera, se s'kanë qabojnë edhe kurijese. Edhe desha me ndëllidhë me PDK-n dhe thotë të Hashim Thaçit. Pra i me gjdo kushtë dënë të tynte në qeveri. Pra së mërzita atje pëse dhe thotë bëj punëtori Isa Mustafës, ose atyre dhe thotë që ku jep të etiketime ndryshme. Këtë është shasi pozitive, dhe thotë tek PDK-ja sot. Muhaxhiri, skenaret ndryshme? Janë dy kriteret cilat do t'jenë determinuese në krimin e qeverisë së ardhshme. Pra e para është sa kanë marrë leksion partitë politike nga këto 4-5 vitet e fundit, pra nga gjithë kjo blokat, nga gjithë ky stagnim, nga gjithë ky cenim, dëmtim i raporteve dhe me alatet tanë, përshka këtë populizmet, përshka këtë disa kauza, përshka këtë një mos harmonizimi, edhe përshka këtë dopsis së qëndrimeve politike. Pra, sikur në qeverisin e kaluar, ashtu edhe në këtë qeverisje, kemi pa një munges të një orientimi edhe një munges të atyre, posa që ishte orientimeve strategike për çka bisedun, këtu në raport me ndërkëmtarat edhe në raport me dialogun me Serbinë. Pra, nëse janë bushme, nëse kanë marrë ndonjë leksion, ndonjë mësim nga kjo, atyre nuk mendoj se interesat partijake do t'jenë, pra interesat e ngushta, meskine ato partijake do t'jenë, do t'mund t'jenë para një ideje të një përbashkimi. Tani, s'po them, një kështu idealizmi të plot, por të parafrimit
të qëndrimeve, duke e ditë situatën shumë të vështirë, duke e ditë presionin e madhë. Aspekti i dytë është presionin ndërkombëtare. Pra, ne e dimë, jemi këtu dëshmitar që qeverisjet në Kosovë bëhen pas një amini që merret edhe nga Amerika edhe nga disa vende të fuqishme të BE-s, pra përkundër demokracisë dhe përkundër votave, pra ekziston edhe ky faktor te ne si një shtet kështu sui generis që peshë të madhe kanë edhe agjenda ndërkombëtare dhe presionet, prandaj në këtë rast do të jenë të rëndësishme edhe këto. Pra këto dy elemente, nëse do të kemi këmbgulësi apo një racionalitet, po edhe sa do të jetë presioni ndërkombëtarëve, sepse këto po ju po flisni për parime, por hajtë të ndalemi pak të ndalemi konkretisht në rregull, po ato çfarë i potencoj besoj këtu dolën si përfat. Po kush duket si dere hapur dhe dere mbyllur e një bashkëpunimi të mundshëm? Po un mendoj se çështja kryesore do të jetë si të arrihen 80 vota në kuvend, si të sigurohen 80 vota për koalicion ose 80 vota për proceset ndryshme? Për procesin, për legjitimimin e epilogut me të dialogut me Serbin. Pra ai do të jetë, sepse çdo marrëveshje me Serbin do të jetë e pafuqishme derisa nuk votohet nga 2/3 e kuvendit. Kjo është e para. E dyta, sipas kësaj logjike, pra është e domosdoshme që të jetë një qeveri e gjerë, e cila sipas mendimit tim do të duhet ta kishte afatin e kufizuar, dhe sepse kjo do të ishte një lloj marrëveshje, po them ashtu, nëse do të ruhej sadopak fytyra dhe morali i gjitha këto partive të cilat para zgjedhjeve qesin vijat kuqe dhe kjo do të parajgjikon procesin nëse do të ishte qeveria me afat. Procesin e dialogut do ta parajgjikonte. Po, mirë, po, ama kjo duhet bëhet në bashkëpunim me ndërkombëtarët, sepse ndërkombëtarët e kanë një agjendë, pra po e shohim që ndërkombëtarët kanë më pas unitet. Jo, po them jo, tani shiko, unë mendoj se pas emrimit të zotit Palmer, situata ka ndryshuar drastikisht, sepse vetë fakti i emrimit të zotit Palmer tregon se në prapaskenë pra ka shumë investime, edhe nuk do të ekzistonte një emisar special i cili mund krahasohet edhe me zotin Holbrook, pra për ka fuqia dhe për ka detyra vetme, sepse ai edhe në intervistë ai po thot unë po pres që të bëhet qeveria që unë të filloj punën, pra edhe kur një emisar i Shteteve të Bashkuara e thot këtë, ekziston një ide se do të ketë më shumë presion, por unë nuk besoj që do të ndodhë ajo që ka ndodhur vjet që ka ndodhur para vjet, pra që të ketë një zgjatim të dialogut dhe që të dalin, pra edhe kemi rastin e tentimit të zaventimit të zotit Borrell, Jose Borrell, pra me një person i cili është i pranueshëm këtu më radh, pra shihet që ka disa indikacione që janë duke u përshpejtuar proceset në kët aspekt. Pra unë mendoj se ose duhet një qeveri e gjër me afat të caktuar, ku do të ishte edhe PDK-ja, edhe LDK-ja, edhe AK-ja, pra ku do të garantohej 80 vota, ose skenari i dytë është që të jetë një qeveri e cila nuk është e gjerë, por me një opozit e cila garanton se do të jetë konstruktive në momentumin e fundit. Pra natyrisht do të jetë pjesë e delegacionit, do të ketë peshë ndikim në ecurinë, edhe do të marrë edhe ato meritat e etapës fundit, por nuk do të jetë në opozit me garancën se do ta votoj marrëveshjen finale. Me dia si duket kjo opcion? Po, vetëm ta përsëris atë që e thash që... Jo, më se përsërit, komentoj e këta. Më duket jo e drejt, kundrejt taksa paguzve, që ne të zgjedhim qeverin për një qështje. Për status quo, që drejmi status quo, zëti... Jo, nuk ka të bëjmë status quo. Ja, status quo është, dëmë honë s'po bëjna kur gjë, po mirë me taksa, me dohesope, pikëshirim sopore, kina për mulla, sa kina për darda. Është status quo, ne kemi sa qëllëmi kry dhe ne duhet të zgjidhëm një problem në elefantin me përzon për dhomës. Aje që ka neve është duke në ndodhër dhe përshë që po zgjotët. Sa që është Palmeri dhe presioni Amerikan bi Kosovën për zgjidhën arritin e një marveshje sa ma të shpejt me përkufirin dhe njohin
me Serbinë. Pra, kjo po dihet. Formatin e njëjtë. Çka po dihet? Ndërprer zoti Syla. Po dihet. Zoti Syla që sa vite në dialog. Po dihet, tash është Amerika në lojë. Tash ne kemi provuar Brukselin vet dhe tash i kemi edhe Amerikan lojë. Çka po dihet deri tash? Ideologjia ka vdekë. Pra, socialdemokratët nuk hynë të bashkuar në një koalicion, por disa hynë me parti tradicionale si AOK-ja, ose të djatha Quni Qyshdush, të majtit dhe të djathit e LDK-s, socialdemokracia, socializmi i vetëvendosjes, nuk u murë vesh me LDK-n, dhe kemi një akre liberale cila u fut me socialdemokrat, pra është një katrahur totale ideologjike që ne kemi ardhë në një moment ku ka përfunduar. E para, do të tëtë, qka do të ndodhë, hajde më s'flasim si profet, po hajde përshojmë qka ka ndodhë dhe i qëtash që nuk bënd t'i besohët më. Pra, ideologjia ka dështuar dhe ka rëndë si opcion. Pra, nuk shkun të bëhen koalicione ideologjike, u bëhen koalicione praktike. Apo? E dyta. Po gjithmonë ka ndodhë. E dyta, që ka ndodhë? E dyta, vijat e kuqe deri tash që kanë qenë, të gjitha janë thyer, qoftë brenda panit, qoftë brenda vlanit. Kjo është memorie historike, politike e 5 vjeçarit fundit. E treta, çka ndodhë kur vinë Amerikanët në rajon? Çka ka ndodhë në vitin 2007, kur ka filluar grupi Unitetit dhe Pavarësia? Çka pritet të ndodhë tash? Jo do mos dëshmërisht, 80 vota, unë e besoj, që njerës dhe prejudikojnë që do të fitoj LDK-ja dhe tash ajo do t'i bëj, ose do të fitoj PDK-ja dhe do t'ash kry LDK-n për fundi. Unë e me të që këto 80 vota janë të nevojshme për marveshën përfundimtare. Ato mund ti votoj LDK-ja nga opozita si që votoj demarkacionin, ose nëse hum PDK-ja, ta votoj PDK-ja nga opozita dhe të ndihmoj në një variant të grupit unitetit apo diçka tjetër që të tregojnë konsensus. Pra jo do mësë dëshmërish duhet të ashojim që gjithësësi që partit të përfshien për të kryua atë të veqin. Kënë e shënë qeveri, e shënë Nismën, e shënë PSD-n, e shënë AKR-n dhe i shënë partit e voglë, atësia gjithësësi në këtë mozaik politik dhe të jenë pjesë e një partisë madhe. Syla AK-në vetë vendosin ishe në opozitë. AK-në dhe vetë vendosin ishe si problematike vis-a-vis besimit ndërkombëtar cili. Êshtë për arsye se nuk i besot... Lijen jashtë, pardon, këtu ka një problem. Jo. Se ka një rrezik nëse lijen jashtë. Lijen jashtë që ditësh, ne kemi ponë Maqedoni në rast me Grujevskin, kër u la jashtë edhe ja theri nazil në Hungari. Pra mos u qëdetni që mos me ndërni se e ka luksin, mo Kosova nuk e ka luksin të krekosët, të nreqët. Po e thot një element më herët në raport me Velin, thot propozimi ose qëndrimi ju është për status quo. Jeni për status quo? Jo, status quo nuk e vendosim ne. Në qovë se arrijet një konsensus ndërkomtari, cili sot nuk është, për atë se qëfar do të bëhet në Kosovë, kush do që tjetë në qeveri, do të aketë saqin e Zotit Syllaj. Kush do që do tjetë në qeveri, do tjetë në presion të madhë ndërkomtar... Mund të mirëmi me zhvendim ekonomike, me këtë që pithuti me takse. Po, por në qovë se ne... Mas pari takse do të hiqet... Po mirëve, në qovë se bën... Në qovë se bën... Takse në 100%. Në qovë se ne... Sikur se edhe disa prej partive, e vendosin fokusin të marveshja me Serbin, ne a priori po amnistojmë ata prej kërkesës për politika zhvillimore, për përmirësim të shëndetësisë, arsimit e fushave tjera. Unë besoj që ne fokusi duhet jetë të qështjet për cilat njerës të pagun të atimet, shëndet. Dhe pastaj kush do që do tjetë në qeveri, do të përballet me presionin e madhë ndërkomtarë. Ne nuk mund është efshtirë edhe të zgjedhim diko i cili është i mirë për presionin ndërkombëtar. Ne duhet të shohim edhe nga perspektiva jonë si na ngritet neve pazari në raport me bashkësinë ndërkombëtare. Por pajtohem me atë që ne kemi punëtuar me atë që e thatë se huaja e ka rrëzuar qeverinë dhe kemi pasur sa fort ka qenë qeveria. Pajtohem me atë që e thatë që na duhet një konsensus pa marr parasysh. S'kem ku shkojmë,
Çolak, vetëm se ishim duke dëgjuar. E çka po të thotë? Alo, po më lënë çeki, e keni e kena luksin që na halo me me dizoluma? Po tham, po këtë kohën domethënë nuk është ideja. A është punë takse, a është punë takse? Se po thonë izolim. Çka ki si qytetar, kush ka në pasaportë tonë? Në Serbi, kjo është ideja. Taksa veçë për po ti në Serbi ne kanë negociata vetë që një vjet e kanë ndërprerë. Taksa është punë krime. Apo kupton? Jo, s'po folim për taks. Ju jeni të folë sikur e kena luksin as që na shteti një ndër ndërkombëtarisht prej të gjitha instancave që nuk jena të izoluar, që kena ekonomi të mirë, që jena të fortë, jena kena. Po s'ki kush kanë më izoluar, apo kupton? Ki kush shkon? Jo, Kamenica, Drenis. Vallon, vetë lut, vetë një element, më fal, ta rëndan se ta morëm këtë fjalën. Vetë një element vogël. Sot u morë vesh që Kosova u përjashtu edhe prej Inkas. Dhe me thonë është duket element këti vogë. Po kjo s'ka të bëjmë me takse, burë? Jo, më me takse. Po, po kuptojtë, se gjithë ka përjithë me takse, imi izolu në ka ndodhë kja. Vesh pak në gëmë. Pa një vesh që të lidhen më sa bëjmë. Së është punë e takses, është punë e izolimit dhe presionit. Nuk është punë e takses. Punë e izolimit dhe presionit. Po që to që be se na jemi ka vesh në çështën e bisedime, edhe dështojmë në sem, po sa ka ndërlidhje. Po jo, se sta Dardoni kësë sen se tha. Dardoni e thot vetë besaj. Dardoni, Dardoni e thot vetë besaj, nuk besaj që duesh me asit në gojt ti lafët që pëdën. Në gëmë se unë të kesh me thonë të shka tjetër. Të morë vesh me këtë është ideja. Të morë vesh me dialog në këtë kohë. Nuk e që i përcakton tema tash, Adrian. Po dhe na duhet, si shështë një civile, si media, si analist. Unë mendoj që shpjegoj Artani shumë mirë në qëfar faze kemi hy për mes emrimit Palmerit. Tash, a dojmë na me shpurdh, na muj me shpurdh. Muj me lujt lojën e të fortit, më shqit faktor. Nuk jemi faktor. Sa jemi na faktor, kalëzoj faktit që qeveria u detyru me u prish. Edhe shkum zgjedhje. Na nuk shkum zgjedhje pëse si kemi punë të mërëna një. Po nuk shkum zgjedhje sepse patëm të lash serioz me bashkësinë ndërkombëtare për shkak të dialogut, sepse dialogu ka hyrë me një fazë tjetër. Ka hyrë një buldozher në proces. Dhe nuk mundesh me baballë, do të ishte në shmenduri. Kush do që do tjetë në qeveri, do të përbalet me atë situatë. Por, unë nuk besoj që e kemi luksin për me përdojë terminologjin e Zotit Cyla, që ne një qështje të vëmë bi gjitha qështje tjera. Po, kush do që do tjetë në qeveri, edhe opozita, do të aketë presionin ndërkomtar. Edhe unë besoj që do të ishte e pa drejt në qofë se nuk ndërtohet, në qofë se nuk ndërtohet një konsensus për të diskutu dhe për të vendosë që po pranojmë e që ka nuk po pranojmë në raport me Serbinë. Mirë po, në qofë se ne a priori e pranojmë që kjo është qeveri e dialogut, ne heqim dorë nga arsyja pëse ne i paguim të atime. Do më thonë, për krijimin e një qeverisë e matë mirë... Mira, të tyrojmë e pak edhe për spotet publicitare, për të rikëtyjer pas pak spotet publicitare. Jemi rikëthyër drejt për drejt në studien analizës zgjedhore, jam bashkë me panelin e analizëve dhe për më shumë se një orë po diskutojmë mbi opcionën, mbi variantet e mundshme të koalicioneve pas zgjedhore, marë parasysh se jemi 3 ditë para mbajtjes zgjedhje, nuk e dim kush është i pari, kush është i dyti, i treti, i katërti, por gjithsesi po flasim në plan para ajo çfarë mund të ndodhë. Dhe kishim një debat interesant këtu në studio, për u detyruam ta ndërprezim për shkak të obligimeve me publicitet dhe me atë çfarë subjektet politike e kërkojnë në këtë periudhë të fushatës para zgjedhore. Unë ju kërkoj ndjesë juve dhe shikuesve. Kush mund të jetë subjekti më i penalizuar, për që i në thojza më i penalizuar, por që mund të ketë më së vështiri pas zgjedhjeve, pavarësisht që edhe ndoshta mund të merë rezultat pozitiv, por mund të ketë shumë joja të ndryshme, sidomos nga ndërkombëtarët, velia për juve. Nga ndërkombëtarët, nuk e di. Ne kishim një deklarat nga Quinti që thoshte ju zgjedhni përfaqësuesit tuaj, që ata të merren me çështjet tuaja dhe ta përfaqësojnë Kosovën në raport me çështjet e jashtme. Por në raportin e brendshëm, është e qartë që kundrejt PDK-s janë vënë 3 vija të kuqe, që besoj që LDK-ja dhe vetëvendosja i kanë në përputhje me dëshirat e elektoratit tyre. PDK-ja është, më kështu po në planin e jashtëm, nuk e dini.
a mund të jetë vetëvendosja? Supozojmë që është vetëvendosja, por ne nuk e dim, përpara ka qenë PDK, ajo që është që janë vënë nga brenda Kosovës. Do më thonë, PDK-ja është parë si parti e cila nuk pranohet prej ndërkombëtarëve deri në vitin 2007, por në momentin që erdhi PDK-ja në pushtet, u bë shumë e pranueshme. Nga përshkrimi juaj, a sheni vetëvendosjen e ndryshuar kështu me kalimin e kohës? Më herët ka patur një jo përfundimtar, për shembull, edhe ta takonte ambasadori, ose ambasadorja. Më pas e ka ndryshuar situata. Vetëvendosja ka qenë... Ka patur vizë për liderin e vetëvendosjes për në Amerikë. Ka ndryshuar situata. Sa ka ndryshuar në raport me qëndrimin amerikan si pas juve? Mendoj që vetëvendosja është sjellë si një parti e cila nuk ka qenë kur në qeveri. Që është gjendja faktike. Natyrisht që çdo parti, kur vjen qeveri, kur i dalin prioritetet qeveritare, kur i dalin presionin ndërkombëtar, i duhet të reagoj dhe të akomodohet në ato kushte. Nuk besoj që ne mund të parashikojmë se si do të cilët një parti në pushtet, e cila nuk ka qenë deri tash, që nuk mund... Kemi shambuj në Kosovë, kemi shambuj në rajon, dhe nuk pajtohem me këtë që po thotë që PDK-ja ka posë dhe në vitin 2007, sepse PDK-ja ishte në qeveri në vitin 2009 me zotin Bajram Recepi kryeministër, andaj nuk qëndrën, e para, e dyta... Jo, kishte një diskurs mbrana Kosovës, dhe nuk po dyta, them që ishte e vërteta. E dyta, mendoj që vetëvendosja arsyet e vetëvendosjes pse nuk ka qenë e pranuar nga sponsorët e pavarësisë, tu kemi të bëjmë me 5 shtete të fuqishme të BE-s dhe të kvintit që i quajmë ne, mendoj që lidhet me sjelljen politike jo konvencionale. Pra prej bllokimit tregtisë lirë, aktivizmit pro aktivizmit politik që i kanë gjatë, do të thonë, dhunës të tepruar, shpesh herë të përdorur, prej rrotullimit automjeteve deri te molotovi dhe gazi lëndësjellës, dhe besoj që këtu kanë qenë, do të thotë, eskalimet e situatës që sponsorët e këtyre procese i kanë parë si jo demokratike, imponuese dhe të dhënshme mbi demokracinë. Pra, jo mbi Kosovën, po mbi demokracinë dhe proceset normale. Dhe këtu kemi deklarata plët. Bile kemi një deklarat që Tiri Kerit, që është njëri prej shefave të Palmerit, që eksplicit i drejtohet levizës vetëvendosjes si me një negativitet dhe brutalitet, në ashtë kësha me thonë të papuar. Ka ndryshuar vetëvendosje në raport me kërkesat amerikane që i ka parë? Nuk nisan do me të jemi që sinqertë, sepse po folim si kur vetëvendosje gjithë kanë regullë, vetëm na i kena fajet. Do të thotë, ne populli, vetëvendosja është okej, por ne populli kemi fajet ose keq ka ka ndodhë deri tash. Vetëvendosja nuk ndryshon. Vetëvendosja është e lidhur me një lider. Dhe nëse ai lider ndryshon, atëherë vetëvendosin do ta shohim se për cil liderin. Vetëvendosja nuk ka mendim privat, ka mendim të uniformuar. Dhe këtë dim. Pse dolën njerëzit prej aty, e kanë shpjeguar, pse sot mendon ashtu vetëm një subjekt, sepse dihet, dhe pse se pranoi LDK-n në variantin të ndalemi tek vetëvendosja. Thotë vetëvendosja është i referohet një njeriu dhe ka mendimin e uniformuar. Po, sa ka ndryshuar me kalimin e kohës vetëvendosja? Muhaxhiri, ne shpesh mendoj gjatë gjithë këtyre viteve kemi komentuar se cilën ditë pothuajse lëvizjet politike dhe jo vetëm politike që i ka bërë vetëvendosjen. Ka shumë shembuj të lëvizjeve cilat janë të ngjashme me vetëvendosjen, cilat kur kanë ardhur në pushtet janë transformuar. Do të thotë, pushteti duhet të transformoj një lëvizje sepse është absolutisht 100% tjetër kur je jashtë dhe kur je brenda. Vetëvendosja ka qenë një lëvizje cila e ka pasat zelin edhe entuziasmin për ndryshimin e sistemit nga jashtë. Kjo ka qenë ideja kryesore e vetëvendosjes në fillim. Pastaj, kur u bën parti politike, subjekt politik, se në fillim nuk pranishin që asë që janë parti politike, por subjekt politik, pra u krijua një shpresë, ta themi, se vetëvendosja do të transformohet brenda sistemit, sepse mos të harrojmë, vetëvendosja e ka një potencial shumë të madhë, edhe elektoral, edhe të mundësis që në raport me PDK-n, edhe me LDK-n, edhe me AOK-n, të krijoj një alternativë
e cila do të ishte bazuar në atë në një qasje e cila është më ndryshe në raport me këto partit dhe do ta bënte një ndryshim edhe institucional duke qenë. Por vetë vendosja nuk po e bën. Pra nuk e ka bër, ka pas tendenca posaçërisht kur kanë qenë edhe ish pjesëtarët pra cilë tash janë në PSD, ka pas një tendencë që të arrihet një lloj moderimi me dy palë, pra pala e Zotit Kurti edhe pala e Zotit Ameti me Visarimin, me kështu, do thot një loj bashkjetese brenda një ombrele, brenda një kulmi, me dalime, por jo me ashtë dalime të mdha sa të përqohen. Kjo pa, do thot, prej dy viteve që nuk pati fuqi, nuk pati mundësi, pra ndaj edhe këtu është, edhe tani Zotit Kurti është këthyre edhe me i fort në stilin e ti politik, në mentalitetin e ti politik. Problemi është se qeveria e ashme duhet tjetë jashtëzakonisht realiste. Pra duhet tjetë realiste, duhet të di se qka pret, duhet të di për kompromisit e dhimshme të cilat i presin gjitha partit. Pra sepse unë jam i sigur që edhe qytetarët e din këtë. Pra unë nuk besoj se një partit do të penalizohet nëse bën kompromiset të cilat kërkohen nga ndërkombëtarët. Njëjtë ka ndodhur edhe në Vjenë, pra edhe në Vjenë ka ndodhur kompromiset të mëdha, mirë po nuk kanë qenë të krahasueshme me atë që është arritur. Pra me pakun e atij saj dhe me realisht me shtetin, me konturat e shtetit të Kosovës. Pra edhe në këtë rast, unë mendoj se çdo kompromis që bëjnë partit kolipir, tash jo absolutisht çdo kompromis, por po them brenda një realizmi, nëse liberalizohen vizat, nëse Kosova fillon të rikthehet si një aleate në raport me Amerikën më bëjnë, nëse fillon një lloj integrimi përshpejtuar, nëse fillon pra ideja që do të njifet edhe nga Serbia, pastaj edhe do të bëhet edhe pjesë e BE-s, edhe do të bëhet pjesë e Kombeve të Bashkuara, do të njifet nga 5 vendet e BE-s kështu me radhë. Pra, nëse është i prekshëm ky përparim, unë besoj se do të jenë, pra çdo kompromis do të mund të arsytohet dhe do të mund të mirëkuptohet. Vetë vendosja deri tash nuk ka treguar se është në gjendje të përfshihet në këtë sistem, pra në këtë mënyrë të bëhet politikë. E paqarizit që duhet futet brenda, duhet futet brenda që të ndryshoj. Arsyet që i përmendë Artani, nuk janë arsyet të cilat i mjaftojnë filozofisë politike të vetëvendosjes që për këtë çmim të përfshihet në negociata. Prandaj unë e shoh vetëvendosjen pothuajse secilin variant të vetëpërjashtuar, do të vetëpërjashtohet, nuk do të jetë e gatshme vetëvendosje të hyjë në procesi me kaq risk. Pavarësisht aty në karotave, pavarësisht shpërblimeve që mund të merë se cila parti politike për këtë, vetë vendosje nuk do të mund të hyjë në këtë loj. Plus është të një diçka tjetër, vetë vendosje nuk është shumë kreative për me ngritë kauzat më njëhershme. Vetë vendosje ka një kauzë dhe poja more kauzën e lënë paletra. Ju kujtojnë 2 vjetë të qeverisjes Haradina, vetë vendosje ka bërë një protest vetme. Veç një protest. Edhe ato kundra shumë thacit, jo kundra qeverisë. E patë bërë edhe një kundër krye prokurorit, por nuk shkoj. Nuk shkoj. Do me thonë, për 2 vjetë vetë vendosje cila ka ditë me dalë, po thuj se çdo ditë në protesta, për 2 vjetë me që Ramush Haradinaj ja mori kartat, vetë vendosje meti pa kauzë dhe nuk më rini mu konsolidu. Nështë ka qenë edhe për arsye të ndamjes, sepse e humbi shansin e reformimit vetë vendosje upin vitin në 2017 kur unë da PSD-ja, a ishte moment e reformimit, sepse që shë shpigojnë edhe vetë vendosja, dhe me thonë, moment e pare reformimit ka qenë hyrja në zgjedhje, moment e dytë ka qenë përpjekja me hy përmes vlanit, dhe kur dështoj kjo, vetë vendosje ma nuk më rini mu reformu ma shumë, s'mujti me përbalu këtë situatë. Paqarizit thotë vetë vendosje ka një pozicion të vetë përjashtohet në bazë të gjitha atyre. Nga nga tjetër kishojmë subjekte tjera politike në atë që Syla zakonisht e potencon, vijat e kuqe drejton tek PDK-ja. A është në këtë pozicion të vështirë po aqë sa vetë vendosje, kur flasim për planin e brendshëm PDK-ja, Nuk krahason me aqë sa po e kuptoj pyetjen të vetëvendosja, kemi një refuzim që nga fillimin, nëse e keni dëgjuar Zotin Kurti, a i thot se
puna e kufive, puna e dialogut, puna e marveshës me Serbi është prioritet për Serbin, aty në ju duhet, ata në të hynë dialog, ata në të mundohon, ne do të merimi me korupcione, me nepotizme, me këto që është totalisht, plotësisht e pasakt edhe e pasinqert. E shë, për mu kogja, një farë mënyrë edhe shqetsu se nuk po e marë tash me menë si zi do të zhvillohet puna nëse LDK dhe VV shkojnë në koalicion, sa LDK do të ndikoj të kë vetë vendosja për të bërë më të hapër dhe më të përshtatshme për ndërkombëtarët, apo do të shkojnë për dore vetë vendosjes të stërkeq LDK-n, duke mos haruar një segment të personalitetit politik të zonjës Osmani, e cila ka ditur dhe këtë Amerikan të mbajnë men, që tjetë kogja kundështuse ndaj demarkacionit me malin zidë, kogja problematike, ajo nuk ka votu me dorë kundër, për ka bo për më shumë një organizim të deputetëve për ta kundështuar, gjithë që ka sjellë shumë probleme geopolitikës Amerikan. Vjosa Osmani. Saksish Vjosa Osmani me deputet tjerë për ta kundështu demarkacionit. Plotësisht e sakt e theme përgjëtësi, ju mund të ashpreni dyshimin me gestikulime, po është kështu si këtë në thashë. Po dhe se LDK është një parti shumë e madhe që me mrivet vendose me ndikullat. Osmani insiston se asë njerës ka qenë kundër demarkacionit. Të pak të në deklarimet e sajë. Sa që ka qenë problematike, nga që ka qenë, nëse doni të flasim me saksi, edhe në intervjistën, po flasë me saksi, edhe në intervjistën e saj që ka dhe në një nga televizionën, mështë e përmendi, tek një gazetari i mirë, cili ka insistuar njërë kontinuitit ta pyës edhe tash, kjo punë është para një animu e gjysë dy, a mendoni se kem humë bërtok, a mendoni kështu, ka mbajtur qëndrimi ende të vjetra jo të reformuara, gjë që unë them, se Amerikanët e mbajmen dhe mund kënë hezitim për ta sforcuar që ajo të jetë në qenit në opozit, edhe në pushtet dalojnë. Pra, përmend 2004-ta, 2001-ta, për dhe kështë në pushtet, për jo Zoti Thaçi, kryeministe. Mirë për kërë Zoti Thaçi hyrin, u bë pjesë e sistemit, dhe thë disa parime i ndryshoj, pra u bë kryeministe. Mendoj që edhe nuk është problemi tek Kurti, mirë për tek disa parime. Pra dhe LDK, nëse do të hëndën me Zotin Kurti, do t'i kërkan të disa para kushte. Fillimisht ishte dorë nga bashkimi me Shqipërinë. E disa para kushte tjera që CDU-ja përmes një letre dhe thotë ja ka dërguar LDK-s. A ekziston kjo letër? Po. Njerëz të LDK-s e kanë, një pjesë shumë e ngushtë, pra ka parime. Nëse ato parime ndryshon, po nëse i vitos zgjedhjet dhe thotë është problem që të mos i japësh mandatin. Mirë, po natyrisht ndërkombëtarët do të ndikojnë që këto parime do thotë të ndryshohen. Dhe Zoti Kurti mendoi që është shumë i gatshëm të hyjë në pushtet. Dhe thot transformimi i ti, dhe thot kravata, e shumë sënë tjera. Puna e bashkimit është shumë interesant, mos po të nërprej kërkoj fali. Puna e bashkimit me Shqiprin, tek vendvedosja është ekstra problematike. Ne ta përmbyllë, për duhetëm... Menova që e përfundove. Nuk e shë, dhe thot, haq problematike, haq vit kuqe, sa ja bëjmë, dhe thot, shpesh ne, ose dhe thot, shumë edhe kolegët mi. Mendoj që nëse do t'i fitaj zjedhet, natyresht ndërkombëtarët, ndoshta edhe ka dhënë sinjale, vetë fakti që në Vlan e kërkoi pikërisht bisedimet, ai ka dhënë sinjal. Mirë, po nëse ai do të insistojë që do të bashkohet me Shqipërinë, natyresht do të ketë pengesa. Po në tis bën një kryeministë konsensual. Mirë, po nëse ai nuk do VV nuk do të dalë e para në zgjedhje, atëherë partitë do të hezitojnë. Do thotë që me çdo kusht ta kenë. Pra dhe LDK, nëse do dalë e para, do të hezitoj, do shta për arsye që i përmenda që ta kenë koalicion. Unë e mendoj të kundër, unë nuk mendoj që problemi është a e merë LDK-a vetë vendosin a jo, se LDK-a është pëthuj se e gatshme. Unë e kam dyshimet e mija nëse vetë vendosin do të pranoj të hy në një koalicion si parti e dytë. Unë nuk besoj. Konsideroj se kur ule për qështjen e bashkimit kombëtar, kur analizohet vetë vendosja në raport me një kaus që i thonë bashkim kombëtar që në terminologjin tonë publicistikën tonë nuk përcaktohet sakt qka është, po për e supozojmë që është bashkim Kosovë-Shqipëri. Kësë është problema, ja. E ta qysh me rahatu CDU-n edhe me thonë që sështë hajre i këtyne për me bashku Kosovën e Shqipënin, qysh e sha unë. Vetë vendosja në raport me Shqipërinë dënë
Jo me bashkunu me Partinë Socialiste, hajtë s'pi pëlqen Partia Socialiste, me bashku me Partinë Demokratike, hajtë s'pi pëlqen ato me gjithë një tjetër. Vetëvendosja shkon, tash sa ka me idenë që ta pjellë një vetëvendosje në Shqipëri, dhe kjo e Kosovës të bashkunoj me te, për totalisht përjashtu se ndaj Shqipëris. As një parti tjetër, as LDK-ja që është shumë indiferente ndaj Shqipëris, shumë dhe kjo është pëngjesë e saj, e madhe, nuk e ka këtë problem sa e ka vetëvendosja që dënë mu bashku me Shqiprin me një vetëvendosje tre mbrenda Shqipnis. Zdia keni hetu që nuk ka bashkëpunim me kërken në Shqipni. E qysh do mu bashkuti me Shqipni? Ka pasë bashkëpunim. Po të shumë shku, a pasë shku, ta i ka pasë shku, s'po i s'funksionon, a pasë me nxalë një vetëvendosje në Tiranë. Po thirën e një letër që CDU ja ka dërgu LDK-s si para kërsh që të këtë koalicion. Velia? Nuk pa shumë se kanë krejta se kanë krejta. Duke largu qështjen e kush me kë, unë do të krijoj qeverinë, unë mendoj që do të ishte shumë mirë që negociatat për krijimin e qeverisë, për harmonizimin e programeve të kush do që t'jenë partner qeveritar, të bëhen transparencë të plotë. E kuptoj, e them në kuptimin që t'ket konferencë publike, kuftohen edhe shoqëria civile, edhe partitë opozitare, edhe të diskutohet programi politik për së cilën fush në transparencë të plotë, të vendosen prioritetet për vendin. Se ftohet shoqëria civile, subjekte politike, për shembull të ftojnë edhe kështu ta bëjnë diskutimin gjithë hapur dhe më pas të bëjnë konferencë për media. Dhe jo të bëhet. S'po duket idilike kjo? Po them nevoja për ndryshime, nevoja për ndryshime të ndaja që është në Kosovë, kërkon që të ketë transparencë në përcaktimin e prioriteteve të vendit, të ketë gjithë përfshirje në përcaktimin e prioriteteve të vendit, të tregohet se çfarë duam të arrijmë si vend në çfarë afate kohore, dhe aty të përfshihen sa më shumë njerëz, sepse qeverisja është shëndruar si diçka që bëhet në ersir brenda zyreve dhe ku publiku merr vesh vetëm nëpërmjet zëdhënësve. E besoj që nëse duam një ndryshim të madh, besoj që kjo do të ishte e duhura. Një propozim interesant nga zotëri. Unë kisha menduar që është propozim kështu science fiction për arsye se zgjedhjet mbahen për të krijuar një qeveri që i kryen këto punë dhe nuk i mbajmë ne zgjedhjet. Që pastaj masi që ti mbajmë zgjedhjet, ti thirrim këtë kapak, ti vesim, ti bëjmë të grupe punuese dhe të dalim me ide, me do të thotë unë mendoj mas pari që këtu pi komplikojmë punë më shumë sa që janë. Jo 200 ndryme prej nalt poshtë që shtyjnë procese këtu, është qëndrimi amerikan dhe është qëndrimi i BE-s, të cilët pajtohen 90%, por që kanë nuanca në zgjedhjen e një marrëveshje apo në afrimin e një marrëveshje të midis Prishtinës, Beogradit, Kosovës dhe Serbisë. Nga përvojat që i kemi pa në rajon, Maqedoni, ose nëse po doni që po kthehemi edhe në Serbi. Në Serbi kemi pas një parti të ekskomunikuar nga e gjithë bashkia ndërkombëtare që ka qenë Partia e Sheshelit. Ajo dy herë ka fituar zgjedhjet me mbi 40% të rezultatit. Pra ne nuk kemi një parti në Kosovë që i fiton 40%. Dhe ajo i ka fituar dy herë zgjedhet me 20% dhe dy herë nuk e kanë lënë dhe nuk e kanë pranuar as të krijojë institucione dhe është detyruar që të kthehet në opozitë, që t'ia lë vendin vijave konstruktive të pranueshme me këtë fuqi. Pra, sa e fortë është Serbia dhe sa e fortë është Kosova. Sa në kuptimin e gjitha fuqive, po flas ekonomike me njerëz ushtarake të vjetërsisë, administratës shtetërore e tjerë. Tash ne ka njëherë edhe përzojmë një faktor shumë interesant në se cilën për analizave tona kushtrim, ajo është këfori. Këfori është brenda dhe ne po sillemi sikur këfori nuk është këtu. Sikur po flasim për Shqipëri, sikur po flasim për disa ide tjera, do t'ja kujtojmë edhe politikanëve në për studio kur flasin Hashamet që e këfori që mi bo këtu. Pra, Albin Kurtit është mirë t'ja kujtojmë që këfori është këtu dhe idet eksperimentet e cilat mund të kenë nuanca ideologjike, nacionaliste, qëfar do të lojt, apo ideologjike ekstreme, duhet të jenë, dhe të mund të
si të themi, të provohen apo të sjellin kësaj shoqënie pasi që kryen disa punë të mëdha. Dhe pa i kryer detyrat e shtëpisë, nuk mund të mendojmë, çysh po mendon dikush, nuk e ka kosovari i rëndom luksin të mendoj për ekonominë, për shkollimin, për antarësimin në BE, për përfaqësimin e Kosovës në institucione ndërkombëtare e të tjera. Po flas, po flas, po flas. Ideja jote pak në këtë aspekt se thotë nuk e ka luksin. Në shtat mund të kesh kuptuar atë. Ne kemi drejt, kemi opinionet. Po për të asaj. Jo vetëm dialogu. Po të, domethënë se po vizave është dialog. Ti do të thotë shembull me shëshirin se kuptova vëllai. Këto keni vendim gjykatës kushtetuese. Mos ka, domosdoshmërisht partia parë është. Je, nuk është ajo problemi. Ska fush kandidati për qeveri e ka se u mi pengu partitë të tjera, mi bind mos me hyme ta. Gjatëni vota. Po mendoj, ka mundsi të tilla pa kufi. Ama jo, ama në fund shkurtimi, domethënë ideja ke që te ai realizmi. Pra zoti Sylla përmendi atë faktin që edhe nëse një parti fiton shumë vota, nëse në një moment caktuar ku nevojitet të jetë partnere e ndërkombëtarëve, nuk është nuk konsiderohet si e tillë, ajo pra ndërkombëtarët që janë jashtëzakonisht fuqishëm në Ballkan mund të punojnë me tjerë dhe të fitojnë zgjedhjet se këtë banojnë. Mirë po në rastin e Kosovës, pra unë e përsëris se duhet të jetë një qeveri realiste në raport me atë që është po ndodh. Mbetet për të parë që zezi diskutuam mbi opsionet, falenderoj mysafirët analistët që ishin prezent dhe juve zona zotri që në ndoqët tiri në këto momente. Do të rritakojmë nesër në terminin tonë zakonshëm, dhe rritë herë, natën e mirë.